Ah, hape. Me qa e kemi? Unë për vete do t'jap të bësi gomar me një avion, nuk e di ç'do japin këto. Unë bësh një gomar në i tren. Si? Bësh një gomar. Edhe unë. E bësh i gomar, qa do jedhësh ti? Avion dhe ti? Tren. Jo, me tren ti e po qa thua ti. Me qa? Me avion dhe ti se babalja po hedh tren, po hedh avion. S'kam avion. Dhe po qa të them unë, ma? Të gjithë jemi barabartë. Si jena të barabartë, shumë. Se Po, gjithë barabartë jemi, ma. Se cili loz me xhepin e vetë, vëlla. Po me xhepin e vetë, po qa të them unë, le? Po, Unë do bëj dënimi bomba, unë jam i rrezikuari. Po, ti rrezikon shumë. Unë i tren t'jap, vëlla. Po mirë, edhe unë se bëj dënimin me kështu, me çaj thonë zaj, me gomar. Da ule betu. Okej, do të nxjerrësh kapoçin ku i avion. Ha? Një avion të nxjerrësh kapoçin. Jo, s'duhet ta nxjerr kapoçin. Okej, po. Do hypësh sipër murit, do trasësh 5 herë Pablo. Ja. Në balen. E qa? S'duhet. Ma jep me kushtrim ta bëj me kushtrim, them 10 herë kushtrim. Jo, ku ma ka e ku kush është kushtrimi e shumë. E, mos ofendo njerëzit, se kemi miq. Mos ofendo kushtrimin dje, qa ofendo kushtrimin dje? Po ku ma ka e ku kush është kushtrimi, unë po them për shokun tim, o shok. Unë po them ty, valla, kush pa 5 herë. Kaq. Edhe tani, o Nazar, mos gabo kështu, valla. Po s'po gaboj, valla, ti do kushtrimin, unë do Pablo. Ika i herën se kanë ardhur ta këtu. Atë gjëna vonë. Qa po gaboj, nuk e njoh fare kushtrimin, kush është kushtrimi në fund vet. Unë po të them ty, valla, unë them kështu. Ti më thu, unë thuaj ti mua atë që du. Jo po thrit çfarë Po si. jo, mua edhe unë s'dua ta bëj atë që do ti, valla. Po si dush, o shok. Po s'dua. Kush po ta, po të fus me zorën ty? Po jo, po s'po të ofendoj ty, valla. Po ashtu s'të ofendova, shok. Po ti shko çfarë dua ti, ti nxitohesh, valla. Po e s'nxitohem fare, o miko. Të thash që mu nuk ma ka e kush është kushtrimi, qazimi. Po mirë, mos e tjetri. thuaj më, valla, se e të tre herë, mos e thuaj më, valla. Po e ta them prap, nuk më han kari kush është kushtrimi, qazimi, unë thash Pablo, shoku. Du të thush Pablo, ti thuj po jo, mos më Po futi s'dua, kushtrimin. s'më do po, qefi të s'ke- them Pablo, valla, nuk më do qefi. Nuk ka kushtrimi këtu, unë po të them S'më do qefi, valla, nuk më do qefi, ik. Po okej, pa, shaka, kaq. Për shumë e thjeshtë, unë s'thash ty në përmen emra tjerë, më jep opsione. Natën, profesor. Natën. Natën. Kot. Them kështu, them ashtu. Unë them, thuj këtë, ti thu mu them kështu, them ashtu. A se do futesh për me mua, ti, po. A i ka këte visën e të trapit, tani do futem me ty, unë ti sikur pa jena i... Kush je ti, vlla? Kush je ti që Po të futem? kush je ti, vlla, që më komandon mua ti, kush je ti? Kush më të komando ty? Ti, jo. Qa të komandova? Pse më thua mua ti të bëj këtë që dua, unë s'dua unë ta bëj atë. Po mos e bëj, vlla, qa ka? Po qa më thua më kundërvihesh mua tani ti? Më Po ofendon. ti po kundërvihesh, vlla, ti po më thu mu kështu. Se më ofendon ti mua, vlla, Po po hike, më vlla, ndaj. hike dhe mos u fut më kur, sa ta kesh Vonë, po ik. Ike, anem. Na po Ik, gam ik ti me gam. vrap, ik, mos me pas tani, ik. Po, kleviso. Ik pra. Ik, o, se ti bën gabime, vlla, ti bën gabime Po, dhe ike, pastaj. shok, pra, a them Po logjiko qa thua, logjiko qa thua, vlla. Ore, kush të logjikoj unë? Ti, vlla, se unë s'të ofendon ajri ty. Qa Ti të the mua ofendova? be, një sekond, Qi ti të the mua ofendova? be me Pablo. Po, pra. E, unë s'ta ofendova Pablo. Po, qa më theti mu? Unë thash ta bëj me kushtrim. Kushtrimi Po, është po, njeriu thash, i nuk më ha kari kush është kushtrimi, unë du Pablon. Ja, shko prap ti. Ore, shok, a e kupton o vlla, kush është kushtrimi o vlla? Ti e ke kushtrimin Ik se e ke imagjinat. blok, ik se e ke blok direkt, ik se e ke blok. Ik po, ha. Ik. Qarkullo, na blok e ke dhe ti. Qarkullo ti, ik e ama. ke qetë. Djali keq. Na tregoti, na do me na vonë sedër ti. Na rrukaj, ti me gjithë kushtrimin bashkë. Kushtrim, unë i them pëthy Pablo, ai thot kushtrim. Unë ku e njoh kushtrimin, në shok, ç'më intereson, unë them këtë vlla. Ti do s'do, pse më jep opsione mu? Nuk e di, e shok, po. Po ka të e për të na acaru. Shia rob be. Me thënë të drejtën ai ka një gjë, ai në qoftë se loja i ecën dhe live i ecën, O, ai nuk vllai, e kontrollon. Po, s'është me të ecë, o dio, faleminderit. O vllai, këtu Jo, jo. nuk është me të ecë, o Ai- vllai. Unë them një opsion, ti thuj jo, po, mos më jep më opsion, o vllai. Unë them këtë. Ore avere, gjë sekondon gjë. Ai nuk i kupton sa gjëra dhe sinqerisht ai ka nevojë ta lësh ja 3-4 ditë, pasandaj vjen prap vete. O vlla, po çka lidhje ka e pesët me të thonë Klevisi do hysh ti me mu, qia motrën pjellë Klevisi ka qenë me tre veta live. Më trego mu Klevisi do hysh ti me mu, qia rob pjellë. A kupton ti o vlla ku ka arrit punë? Me të thonë Klevisi do hysh ti me mu, po i ka shohu ani. Ma trego ti do hyj unë me ty. Ai mendon, ja, thot një, o, thot një njeri këtu Dani 93, o, o aver. Dani 93, thot ai mendon thot se ju keni nevojë për atë. Po Klevisi nuk e di që ai shoku im karikoi 500 euro dhe gjuajti, kurse babalja karikoi 1500 që mori lojën tjetër. Klevisi nuk i di këto që ne karikuam me lekët Si nuk i tonë. di Klevisi, i di shumë mirë Klevisi, o vlla, si nuk i di ka. Qa nga vjen Nuk i di Klevisi? ato, ajo, si Nga kupton vjen ato. Klevisi, o vlla, nga vjen Klevisi, që si di. Klevisi thot kështu ore, Nga unë bëj Klevisi lekët është, ta Klevisi është më i zoti këtu, si si di, ka, i di 93. shumë mirë Klevisi, o shok. Me adresë. Po bën, sikur si Tamam, di, ti me do të mbyll thush që live. Po, bën. po, ju ta gjoj unë, se çaj ka interes. Ti do të Do thush vi që do ta bën. gjoj unë. Mund Ha? të bëhesh puna vet, bën sikur s'di, po, po jo se s'di. Nuk Po, e di, profesor. Klevi. Të bësh sikur s'di është tjetër, të mos dish është tjetër, kupton? Po mirë se ju s'beni dënime, po miro ne paguajmë o çuna. Paguajmë. Ai thot edhe ti thot ai bën leksion. Unë paguaj 500 euro, ti fiton 500 euro, po kam me unë leksi ty. Po të pak dhe më macaron nervat. Ajo, e bërë tani kot, në të na vë mos bë gabime, të na tregu gabimet e. Sigur e shajta, unë të ofendova atë. Na trego gabimet, shia modrë bill me të bërë, me të vënë, me të bërë Klevisi si çun me rregull. Na Po trego- se i komentoni gjëra çuna, jo familjen. Për Klevisi thoni çfarë doni, për familjen e Klevisit mos e prekni koment. Po, mos Familjen shani, jo. jo, mos shani asnjoni, jo shok. I Familjen jo. Ik se be ke blok ti se s'di unë me po blok, po na ja, na blok e ke dhe mos hajde më në komente të punë. Po ti mos shani asnjoni këtu, valla, kush sha blok e keni. Familjen e Kush sha Klevisit keni jo, blokun? çuna, po deshët. Klevisi Jo, kush sha, jo, keni personalisht blok, më na rruni jepni kare. mendim, çfarë të doni ju se është mendimi i Besë, lirë. s'kam nevojë me Familjen do shajt t'ju njeri. lutesh shumë, mos e Po. prekni. Por as Klevisin, as familjen, valla, s'keni punë me asnjëri këtu, valla. S'ka, unë merrem vesh vetë, valla, s'kam nevojë me të shajt me këtë. Jo, mo jo, s'është puna për të sharure, nuk po them unë. po. Po jo, e vlla, po tani e vlla na ka caru, do hysh ti me mu i Bëni herë, pak blok, vollok. hiq bllokun, fut bllokun, ku... Po ne të kena toleru i herë, dy herë, se hajtë Klevisi, hajtë që na, po jo të na bësh, tu me 3000 veta live, ti të na bësh si ka poshë. Budalla. Do me mirë ai për pak dhe këto diti ty. Ore, pozitiv rrjedha se si kam hyrë në hakë, si hyrë në hakë, vlla. Po tani mos na, po si ka poshë, i shifsha motrën pio, na po të respektojmë, po bëjmë shaka, po rrim me Po ty. çuna, komentoni pak kush e ka gabim në këtë Edhe ti pjesë. gjen sa dush si ne me hy, edhe ne gjejmë sa dush si ti. Nuk ja kena ne Ore! asnjë tjetrit. Se cili pun vet, kaq. O aver, ja, pyesim këta komentuesit, o çuna, Ore, kush e ka gabim? e ka shit ka poshin, Ju prandaj që i na kuptoni, shikoni, e na ka ndiqni, gjasë valla. për atë. E ka Kush e ka gabim? Ka shit, s'ta nuk ka shit. Komentoni kush e ka gabim, o shok. Po e kemi ne gabim, e kemi ne, vlla, triqem. Kush e ka gabim, o shok? Ja, re, Klevis. Shikoj komentet, ore. Klevis, shikoj komentet. Mos shiko vetëm që e thon kush bën dallavere. Shikoj komentet, e shoh. Se është e disa ta herë që e bën, e përsërit, e përsërit, e përsërit, e përsërit, po na lodhur për kokë time. Ore, futemi për të, u futem për të shkarkuar nervat të Klevis. Për të kaluar kohën. Edhe averi këtu pak a shumë të njëjtën gjë bëmë. O vlla, ne futem me kalu kohën, me bo naj gallat, me qesh, unë s'futem me të gjithë, o vllai. Unë s'futem me të gjithë, o vllai, unë edhe kur futem me tjerë rri s'flas, o vllai, s'bëj gallata siç bëj me ju, rri, se them, o vllai, do thot naj llaf na njoni, do, do marr veten qafë. Edhe prandaj rri larg shumë shumicës të njerëzve. Se s'kam nerva unë me shku me, me ju qirë miletit nëpër shtëpia, se kam hallet e mia, o vlla. As nuk të shaj, as nuk të ofendoj, as nuk ta prek familjen, as i gjë. Po unë s'jam tip që të rrit merrem me mile me TikTok, valla, se kena halle tjera sa të dush. Kena sa të dush halle, valla, më Po, se. TikTokun e kena anti-stres. Nuk e kena as me shajt njeri, as me u bo gangster në TikTok, as i dhe gjë TikTokun e kena thjesht për gallat, me shty kohën, kaq. Figura. Alaç.